Pse çdo ditë disa fëmijë pranë shtëpisë vijnë brohorasin o Luiz o kampion? Luizi u ka treguar banorëve se disa fëmijë vijnë çdo ditë pranë shtëpisë Big Brother VIP Albania dhe brohorasin o Luiz o kampion. U dëgjua të thonin të vegjëlit teksa në oborr ishte Luizi, Kiara, Maestro dhe Olta. Ky e fundit, duke qenë se u ndje e lënë më njan nga dashuria e fansave, reagoi. Por jo ashtu siç e prisnim. Aktoria tha se personat jashtë po bërtisnin o Luiz o legen. Kjo u prit me të qeshura nga Luizi I cili I sqaroi se nuk është hera e parë që këta persona brohorasin për të. Luizi, ç'a është? Personi nga ana tjetër e shtëpisë. O Luiz, Kiara. O Luiz thot. Olta. O Luiz o legen. Luizi. O legen, deka, seriozisht e ke? Të kam thënë, ke probleme me sy e me vesh. Është I njëjti zë që vjen çdo mëngjes. Maestro, një problem do kesh me këtë? I ngel qefi shumë shpejt. Luizi, o Luiz o kampion. Kjo o Luiz o legend. Ai vjen ditë për ditë. Maestro, mos ta fjalë tjetër? Luizi, o Luiz o legend thot kjo. Është drejta e saj. Olta, ashtu e dëgjova ore, po ç'të duhet ta dëgjosh? Edhe ajo të duhet.